Bashkia e Pusteci do ta ketë më të lehtë menaxhimin e situatës gjatë rënjes së zjarreve, pas pajisjes me një mjet të ri që do të mbulojë emergjencat në këtë zonë. Kjo bëhet me dije nga nënkryetari i kësaj bashkie Jani Nikolla, i cili thotë se mjeti i vjetër që dispononin doli jashtë funksionit për shkak të degradimit. Bashkia e Pustecit ka si përfaqe shumë të mëdha me pyje dhe kullota në administrim. Ndaj në rast e zjarresh ka pasur ndihmën e stacioneve të tjera të zjarfikseve të bashkisë Korç dhe Devoll. Deri në vitin 2020, bashkia Pustecë nuk ka patur një mjet zjarfikës, falë prap një donacioni bulgar, nga një fondacion bulgar, kemi marrë një mjet zjarfikës, i cili përmbush të gjitha kriteret dhe parametrat për një stacion zjarfikës. Vitet e fundit kemi patur shumë raste dhe situata zjari, por efektivet e zjarfikses në kohë rekord kanë arritur që të menaxhojnë situatat edhe të shuajnë zjarret. Kanë marrë pjesë gjithashtu edhe në ndihmë të efektivëve dhe të kolegëve të tyre në Korçë dhe Bilisht. Kemi menduar gjithashtu që të blejmë edhe një mjet 4x4 për dëryje sa më të shpejtë se mjeti që kemi aktual është i përmasave, është i madh. Shumë i vështirë për të manovruar në rrugicat të ngushta ose për të arritur sa më shpejt drejt destinacionit. Gjatë kohëve të fundit, rastet e zjarreve në këtë bashki kanë qenë të pakta dhe pa pasoja në njerëz. Rasti më i fundit i shënuar ka qenë në një banesë në Diellas, ku ka marrë flakë xhaku i banesës e për pasojë është digur vetëm një dhomë me dëme të vogla materiale.